Kthehemi tek tema e Covid. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu bëri dhe një herë thirrje për qytetarët që të shfrytëzojnë muajin ngusht për të vaksinuar, duke e konsideruar si një detyrim qytetar për të mbrojtur nga Covid-19. Kolega jonë Ornela Joti është në një komunikim me ne për më shumë informacion mbi situatën pandemike dhe këtë dalje të ministres sot. Ornela, të përshëndes, kënaqësi që jemi në komunikim. Ky apel a tregon një shqetësim të autoriteteve mbi predispozitën e munguar të qytetarëve për vaksinim, apo është një thirrje rutinë në kuadër të kalimit në një muaj të hapur për vaksinimin? Në fakt, Arlind, janë dy çështje. Sigurisht që ka një interes ditët e fundit të paktët në referuar edhe ekspertëve të shëndetësisë, një interes për vaksinim, kjo sipas së tyre referuar edhe situatës epidemiologjike me njerë dhe pas konfirmimit të varianti Delta në vëndin tonë, ndërkohë që arsyeja tjetër dhe kryesoria është pikërisht mutacioni indian, ai që përmenda pak më parë. Tashmë prej ditësh edhe në Shqipëri është konfirmuar zyrtarisht nga laboratori i Berlinit dhe sipas ekspertëve, ky mutacion brapet me shpejtësi dhe shumë gjitës. Dhe sipas tyre, kjo është arsyeja që vaksinimi nuk ka më kohë. Të gjithë të rinjt plus 18 vjeç, por edhe grupmoshat e tjera duhet i drejtohen vaksinimit me të dyja dozat për të imunizuar ndaj COVID-19-s, për të frenuar rastet e rënda dhe sigurisht edhe fatalitetet apo vdekjet. Ditën e sotme ministri i Shëndetësisë, e shoqëruar edhe nga ekspertë të komitetit teknik, bëri thirrje për vaksinimin e këtyre grupmoshave në mënyrë të veçantë të studentëve. Megjithëse po përgatitemi për një vit të ri akademik, vit të ri shkollor dhe akademik kryesisht, ku në këtë muaj do të përfshihen edhe studentët, ajo u bëri thirrje këtyre të fundit që t'i drejtohen vaksinimit në mënyrë që tetori t'i gjejë të vaksinuar me të dy dozat. Gushti, Arlind, siç e theksuat edhe ju, do të jetë një muaj tërësisht i hapur për vaksinimin plus 18 vjeç. Ministra e Shëndetësisë deklaroi që do të ketë doza dhe vaksina të tjera krahas atyre që erdhën si CoronaVac dhe Pfizer, pritet të vinë AstraZeneca dhe Pfizer sërish për të mbuluar, le themi, muajin e hapur të vaksinimit, i cili do të jetë muaj i gushtë. Madje ajo deklaroi që do të intensifikohet vaksinimi në muajin e gushtë, do të jetë muaj sulmi, siç e cilësoi ajo, ndërsa doktoresh Silva Bino theksoi që vaksinimi në këtë periudhë për shkak të pranisë së Deltës është emergjencë. Ndaj ajo ftoi të gjithë të rinjt të kryen procesin e vaksinimit, është një detyrë, le themi, morale dhe qytetare për të mbrojtur veten e tyre, por sigurisht për të mbrojtur familjarët apo edhe gjyshit, të cilët edhe ata nëse nuk e kanë kryer vaksinimin, duhen detyrimisht të vaksinohen për të mos rrezikuar jetën e tyre. Le të ndjekim materialin e përgatitur, Arlind. Vaksinimi është urgjencë. Kështu e cilëson Silva Bino këtë proces, i vetmi që mund të frenoj përapjen dhe vdekjet nga varianti Delta. Shefja për sëmundjet infektive në Institutin e Shëndetit Publik u bën thirrje të rinjve, veçanërisht studentëve, të vaksinohen para fillimit të vitit të ri akademik. Delta e bën urgjente vaksinimin. Pra, në qoftë se deri dje thoshim vaksinim, sot vaksinimi është një urgjencë. Është urgjencë sepse virusi është tepër i transmetueshëm, tepër ngjitës dhe nuk pret. Pra koha nuk pret. Studentët të cilët do të futen auditore mund të bëhen përçues të infeksionit në grupe të pavaksinuara. Ministria e Shëndetësisë ka vendosur që gushti të jetë muaj i hapur për vaksinimin e popullsisë mbi 18 vjeç. Tjetër një muaj që ne do ta konsiderojmë një muaj sulmi për të vaksinuar të gjithë qytetarët të grupmoshës plus 18 vjeç. Është e rëndësishme një thirrje për studentët për të vaksinuar, sepse shtatori, tetori, fillimi i shkollës sigurisht do të na përballi me rritjen e kontakteve, me të gjithë ato grumbullime të cilat ndoshta ndonjëherë janë të pashmangshme, por nëse jemi të vaksinuar, të paktën kemi të garantuar që shmangim komplikacionet dhe format e rënda të sëmundjes dhe sigurisht edhe fatalitetet. Nga fillimi fushatës, 24% e popullsisë është vaksinuar me të dyja dozat. Durrësi dhe Tirana kanë mbulesën më të ulët vaksinale, 30%, ndërsa Gjirokastra kryeson për numrin më të lartë të imunizuarve me të dy dozat, rreth 60%. Ornela, ndërkohë, çfarë mund të themi për situatën nëpër spitale tashmë që Delta është zyrtarisht në qarkullim dhe në vendin tonë? Pra, rastet e reja janë në trend rritës dhe ndërkohë dje u shënua humbja e parë jetës pas disa javësh pa viktima nga Covid.
është e vërtet Arlind, pas gati një muaj pas një humbje jete, 24 orë të fundit u shënua le themi një viktim, ishte një 74 vjeçar nga Kurbini, i cili pas komplikacioneve të shumta që kishte nga koronavirusi, ndoshta me gjas sipas mjekëve mund të ishte edhe varianti Delta, ai humbi jetën për fat keq. Mjekët e spitalit infektiv deklarojnë që 74 vjeçari ishte i pavaksinuar, nuk kishte marrë asnjë dozë anti-Covid. Pothuajse edhe pacientët e tjerë që ndodhen në shërbimin infektiv në të vetmin spital Covid që tashmë shërben për pacientët e prekur nga koronavirusi dhe që ndodhen në gjendje më të rëndë, janë 17 pacientë arlind dhe sipas mjekut infeksionist Dimitër Kraja, të gjithë pacientët e shtruar, të cilët janë edhe në gjendje më të rënduar, janë të pavaksinuar. Ka mes tyre që kanë marrë vetëm një dozë, por më së shumti nuk kanë marrë asnjë dozë anti-Covid. Janë të grup moshave mbi 60 vjeç që si pas kalendarit i bje që t'jen të vaksinuar, duhet të vaksinohen me vaksinën kineze CoronaVac, por si që theksova të 17 pacientët që tani janë të shtruar në spitalin infektiv, nuk kanë marrë asnjë dozë. Mjeku infeksionist theksoj që vaksinimi është një proces i rëndësishëm, ne nuk na mbron nga varianti Delta, i cili është edhe më i transmetueshëm, por ekspertët theksojnë që vaksinimi të mbron nga format e rënda, sigurisht edhe nga humbjet e jetës. Të ndjekim kronikën e përgatitur Arlind. Situata e re epidemiologjike me deltën në qarkullim, porit i infektuarit dhe shtrimet në spital. Pas një muaj pa viktima nga COVID-19, 24 orë të fundit, shërbimi infektiv raportoi vdekjen e një të moshuari, i cili ishte i pavaksinuar. Infeksionisti Dimitër Kraja tregon se ditët e fundit, mjekët e spitalit COVID-1 po përballen me një situatë të re. Numri pacientëve që ka nevojë për shërbim spitalor po rritet nga dita në ditë, ndërsa të gjithë të shtruarit rezultojnë të pavaksinuar. Prej disa ditësh, ndodhemi në një moment të tillë që në spitalin në COVID-1, ku vetë po flasim, ka disa të dhëna të reja. Nga pikpamja statistikore, kemi një shtim të vlerësueshëm të rasteve. Një karakteristikë e përbashkët e këtyre, epidemiologjike, e cila aktualisht merr një rëndësi shumë të madhe, është se të sëmurët janë të tërë të pavaksinuar. Virusi qarkullon në Shqipëri ende duke ruetur infektueshmërinë e tij, pra shkatësinë e tij për të gjuajtur, për të kapur dhe për të infektuar të pavaksinuarit. Virusi gjithashtu ruan agresivitetin e tij. Mjeku i spitalit infektiv, njerësh ekspert i komitetit teknik, bën thirrje për vaksinimin e grup moshave mbi 18 vjeç për të frenuar përhapjen e variantit indian dhe rastet e rënda. Duhet të vaksinohemi në mënyrën e plotë. Jo bëm një pjesë të dozën e parë të vaksinës dhe nuk plotësojmë dozën e dytë. Dhe e fundit është që veç vaksinimit i cili tashmë është detyra numër 1 e tërë shqiptarëve, është se duhet të respektojmë të gjitha rregullat e parandalimit të përhapjes të sëmundjes. Javët e fundit infektuarit e rinj kanë shenja tipike të Deltës, të cilat ndryshojnë nga mutacioni britanik dhe ai fillestar i SARS-CoV-2-shit. Nuk shfaqet me heqje nuhatje dhe shije, por me rruf, dhimbje koke, fyti, temperaturë dhe më pas skoll. Numri të sëmurëve aktiv ka shkuar me 3 shifra, mbi 300 raste në të gjithë vendin, ku sërish Tirana ka numrin më të lartë të infektuarve, ndjekur nga qarku i Elbasanit dhe ai i Kuksit. Ornela Joti, falenderoj për këtë komunikim dhe për cilin e detajeve mbi situatën.